Kryetari i Partisë për Liri dhe Drejtësinë e Serbisë Dragan Gjilas ka thënë sot në takimin e opozitës serbe dhe delegacionit të serbe nga Kosova se partia e tij kur nuk do të pranoj që Kosova të jetë antare pavarur e Kombeve të Bashkuara. Ai pohoi se mbjetesa e serbe në Kosovë është vendimtare dhe se nëse ata nuk janë aty lufta, do të humbeste kuptimin e saj. Ndërkohë kryetari i Partisë së Qendrës së Serbisë Zdravko Ponoš theksoi se trajektura negative nuk mund të ndalet, derisa qeveria aktuale është në Beograd dhe se është realisht e mundur të ndalet rënja e popullit serb në Kosovë në afat të shkurtër. E për të parin e demokratëve të Serbisë, Zoran Lutović, vaç është e nevojshme të formohet alternativë politike ndaj listës serbe dhe se tubimi i sotëm është farë për formimin e kësaj alternative. E disa objekte para